kanë bërë dy Pfizer. A bëj të tretën apo jo morburi dhot? E nga Amerika po e diskutojmë. Më thuaj mua ti vetë nesër. Apo të mos vetë. Ti që ke bër rekomandimi doktor Apostoli, po. Doktor Apostoli, rekomandimi që vjen nga Izraeli është ky. Nga doza e tretë përfitojnë të gjithë personat me moshën 65 vjeç. Domethënë ta bëj. Mbi moshën 65. Ta bëj. Mbi moshën 65 vjeç përfitojnë të gjithë personat nga doza e tretë. Mbi moshën 60 vjeç. Unë kam gjel pendul. Domethënë e di çfarë bëhet. Unë jam ekzekutusi, ti je politikan, jo vlla. Unë e kam gjithë për dorë. Atëre edhe një doktor Apostoli, bëre një pyetje, po duro të marrësh përgjigje. Po jo, po si të duroj, unë kam një vit e gjysëm, pa ju dëgjoj. E më gjithë vini për dalë. Edhe jam vlla. Dëgjoj me edhe gjysëm minuti. Dëgjoj një vit e gjysëm, dëgjoj me gjysëm minuti. Unë kam vaksinë. Nuk të lë pra. Kam vaksinën në dorë, nuk dua të më thuash mësimin mua mik. Mik, mësimin jo. Atë unë kam vaksinën në dorë. Në qoftë se kanë kaluar mbi 6 muaj, unë kam vaksinën në dorë dhe kam themurin. Ja bëj apo jo? Vjen duhet të vaksinohesh. Ja pra po ta jep përgjigjen. Si? Unë kam vaksinën. Atëre dëgjoj përgjigje, po dëgjoj morbur. Në qoftë se ke kaluar, në qoftë se ke kaluar, edhe ti vetë 1 sekond ta thot. Po po se dia skuq. Po dëgjosh përgjigjen mor zotri, duro morbur të dëgjosh përgjigjen. Në qoftë se je mbi 60 vjeç, ke kaluar 6 muaj nga doza e dytë, duhet të bësh dozën e tretë. Këtë thot studimi izraelit. Ku e pe në libër? Të thot studimi. Jo, po shkoj te në libër ajo. Ai po ndal kush punon në Izrael. Ai po shkoj studimin e mua u te bre. Ai po ndal mua. Sa më shqip ti më flet ti më flet me amend. E kuptoj që keni bërë një studim pra. E kuptoj që keni bërë mua jo burra. E keni bërë. Kush ka bërë mua studimin izraelit, merr hap librat, lexo. Doktorët ti trajtimin e pacientëve nuk i provon ti fillim pasaj trajtobe, ti ke rezultim për çka ka trajtuar. Sigurisht që di më shumë se ai. Sigurisht që di më shumë se ai.